Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzdiles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Përzieni mjalt me arra dhe do shëroni një nga problemet që prek shumicën e njerëzve. E mbani mend herën e fundit kur keni ngrënë mjalt dhe arra, me siguri do të ketë qenë në shtëpinë e gjyshes, pasi ky ilaç popullor, siç e quajnë ato, është një ndër kombinimet më të mira që i siguron trupit të gjitha vlerat thelbësore, duke filluar nga vitaminat, mineralet, proteinat, yndyrat dhe gjithashtu karbohidratet e thjeshta. Përgatitja është shumë e thjeshtë. Përzieni gjysmë kilogrami arra dhe gjysmë kilogrami mjalt të papërpunuar. Mund t'i shtoni edhe lëng limoni. Këtë përzierje duhet që ta konsumoni 3 herë në ditë para konsumimit të vakteve. Mjalti me arrat janë dy ushqime që jo vetëm plotësojnë, por edhe përmirësojnë vlerat e njëri tjetrit. Këtu ne do t'ju njohim me vlerat e tij të pabesueshme. Si fillim, mjalti me arrat ulin tensionin e gjakut. Rekomandohet që të përdorni 100 gram arra dhe 100 gram mjalt për çdo ditë për 45 ditë me radhë. Siguroni që të keni furnizim të bollshëm të këtyre dy produkteve dhe mbani mend që ato kanë një efekt laksativ. Ndihmon me aneminë dhe gjakun. Përzieni 500 gram mjalt me 500 gram arra të grira dhe lëngun e një limoni. Sipas preferencës mund të shtoni deri në 3 limon. Vendosni masën në një enë qelçi. Merrni nga një lugë gjelle 3 herë në ditë, gjysmë ore përpara çdo vakti. Forconi imunitetin. Mund të merrni sasi të barabarta të mjaltit dhe arrave dhe t'i përzieni së bashku. Shtoni copa limoni ose thjesht lëng limoni. Në këtë recetë zakonisht përdoren arra të njoma, por në vende të ndryshme mund të përdoren edhe arra të pjekura. Piqeni arrat në forn në një temperaturë prej 150 gradë Celsius për disa minuta. Shija e tyre do të shumëfishohet dhe nuk do t'ju pritet që të konsumoni më shumë. Lehtëson dhimbjen e kokës. Ky kombinim shëron në dhimbjet e kokës, ndaj në vend që të merrni ilaçe konsumoni 1 deri në 2 lugë gjelle me mjalt dhe arra në ditë. Kjo recetë do t'ju vinë në ndihmë edhe nëse vuani nga pagjumësia apo probleme si ulçera në stomak. Merrni 20 gram arra të grira dhe hidhini në ujë të valuar. Kullojini dhe do të përfitoni një lëng të ngjashëm me qumshtin. Shtoni 2 lugë me mjalt dhe pini 2 deri në 3 lugë gjelle gjysmë ore ose përpara çdo vakti. Mjalti me arra mundet që të quhet si një nga ilaçet më të mira natyrore, i cili është i aftë të trajtojë disa sëmundje. Ky kombinim i siguron trupit të gjitha vlerat thelbësore, duke filluar nga vitaminat, mineralet, proteinat, yndyrat dhe karbohidratet e nevojshme. Përgatitja është shumë e thjeshtë. Përzieni gjysmë kilogrami mjalt të papërpunuar. Mundet që t'i shtoni edhe pak lëng limoni të freskët. Këtë përzierje duhet që ta konsumoni 3 herë në ditë para konsumimit të vakteve. Ky kombinim trajton presionin e lartë të gjakut, anemin, dhimbjet e kokës, ulçërat e stomakut, lodhje kronike, pagjumësinë, sklerozën e të tjerë. Përveç se ju jep të gjitha vlerat ushqyese, kjo mund t'ju ndihmojë edhe që të përshpejtoj metabolizmin dhe përpasoj ju ndihmon që të humbisni në peshë. Shkencëtarët kohë më parë kanë treguar që përmbajnë dozë të madhe të vitaminave dhe mineraleve të ndryshme, kështu që ato veprojnë pozitivisht në organizmin e njeriut dhe ndërkaq ofrojnë vlera të pabesueshme për shëndetin, si edhe ju ndihmon që të shëroheni nga sëmundje të ndryshme. Për të përmirësuar
punën e organeve të brendshme dhe njëkohësisht të gjithë sistemi tuaj, do të duhet që të hani më shpesh arra me mjaltë. Sigurisht, sipas ekspertëve, kjo do t'ju bëjë dobi edhe nëse jeni në stres emocional apo nëse punoni punë tepër të rënda fizike. Kur ham rregullisht mjaltë dhe arra në organizmin ton, do të ndodhin këto ndryshime. Nëse keni vuajtur nga dhimbja e kokës, do t'ju ndihmoj në përmirësimin e saj dhe, sigurisht, normalizon punën e sistemit të tretjes. Për të zgjidhur problemin me kapsllokun më shpesh, hani këtë përbërje të ëmbël. Ndihmon në këndelljen e shpejtë nga lindja. Gjithashtu, sipas ekspertëve, kjo recetë është fantastike edhe e pasëvendësueshme për shëndetin e femrës, sepse përmban substanca të cilat përmirësojnë qarkullimin e gjakut, përforcim të imunitetit. Gjithashtu, si përfundim, mjafton që për ditë të hani një sasi të vogël të kësaj përbërje. Mjalti dhe arrat stabilizojnë çrregullimet metabolike. Rekomandohet që të hani më shumë artikuj të tillë gjatë punës intensive të trurit, të cilat e përmirësojnë edhe përqendrimin. Arrat përmbajnë përbërës të cilët të zbusin dhimbjet reumatike. Gjatë periudhës dimërore imuniteti do bësohet, prandaj trupi është më i ndjeshëm ndaj infeksioneve të ndryshme. Forconi organizmin tuaj me këtë përbërje dhe sigurisht ruani shëndetin tuaj. Sipas ekspertëve, ju duhet që të konsumoni arra çdo ditë, pasi ato përmbajnë acide yndyrore omega-3, të cilat gjenden me shumicë dhe zhvillojnë trurin, përmirësojnë kujtesën dhe njëkohësisht procese të tjera. Një studim i fundit doli në përfundimin se njerëzit duhet të hanë të paktën 8 arra në ditë. Sipas të dhënave, konsumimi i arrorëve parandalon sëmundjet e zemrës, diabetin e tipit 2 dhe parandalon gjithashtu edhe radikalet e lira. Në veçanti, ngrënia e 8 arrave në ditë ju mbron nga sëmundjet e zemrës, ndaj ato konsiderohen si një ndër ushqimet më të shëndetshme për njeriun. Një studim i fundit doli në përfundimin se njerëzit duhet të hanë të paktën 8 arra në ditë dhe një nga aspektet më interesante të arrave është roli i tyre në përmirësimin e shëndetit mendor. Sipas ekspertëve, antioksidantët të cilët gjenden tek arrat janë 15 herë më të fuqishme se vitamina E. Sipas tyre, duke ngrënë 8 arra para buke, njeriu mund të humbas peshën e tepërt, sepse arrat nxisin ndjesinë e ngopjes afatgjat. Duke konsumuar 8 arra çdo ditë me stomakun bosh, pra para ngrënies, njeriu do të përfitojë proteinë dhe minerale tepër të nevojshme. Arrat po ashtu janë të pasura edhe me kalium, magnez, fosfor, vitaminë C dhe B, të cilat e mbajnë organizmin ton njëkohësisht të fortë dhe të shëndetshëm. Mirë po duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultoni me mjekun tuaj. Nëse ndonjë prej këtyre përbërësve ju shkakton alergji, e mira është që të mos i përdorni këto receta të mjekësisë alternative. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë,
kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajini këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.